Sa herë që moti është i ngrohtë dhe i bukur, njerëzit preferojnë natyrën dhe gjelbërimin. Por nga ana tjetër, pikërisht këto hapësira karakterizohen nga një prani e shtuar e insekteve të ndryshme. Për më tepër, kohëve të fundit, qytetarët janë ankuar për prani të shtuar edhe të gjerë për linjve. Nga reparti infektiv në spitalin e Gostivarit njoftojnë se tashmë është regjistruar edhe rasti i parë i kafshimit nga gjarpëri. Andaj apelojnë që qytetarët që frekuentojnë hapësirat malore të bëjnë kujdes maksimal. Sega za sega, ima me edhe në sluqe u kasano të zmija. Tani për tani kemi një rast të kafshimit nga gjarë përri, i cilu trajtua dhe nuk pati as një loj komplikimi. Kemi rezistruar dhe një rast të kafshimit nga rriqërat. Tani që masat janë lektësuar, njerëzit preferojnë të dalin në natyrë, Me këtë rast, unë do të kisha apeluar që të bëjnë kujdes maksimal, sepse me rritjen e temperaturave që pritet të ndodhin gjatë periudhës në vijem, pritet edhe prani e shtuar e gjarë për por edhe insekteve të ndryshme, si që janë rriqërat, por osit, u theci repartit infektiv Ratko Naumovski. A i thotë se është e rëndësishme që nëse dikush kafshuat nga gjarëpëri, të veproj shpejt duke e lidhur fort pjesën në bivendin ku është kafshuar, dhe pas kësaj të drejtojt në spitalin më ta afert për të vepruar me kunder helm. Dhe ka stigni dhe, uh, tuka, zna që po të Nëse ndodhë që dikush të kafshojt nga gjarë përri, dhe risa të arri tek në i përtrajtim, është e nevojshme që, si për vendit ku është kafshuar, të është mirë me qëllim që helmi të mos përhapet në për tërë trupin. E rëndësishme është që të asilin sa më shpejt dhe më pas pjesat jetër në atakun neve. Ne pas të intervenojmë me kunder helm dhe e pacientin dhe risa të kaloj faza kritike, thot Naumovski. Nga tjetër dim që edhe rriqërat janë parazit të cilët sulmojnë të gjitha kafshët, por edhe njerëzit kura të paracitën në afërsit të tyre. E që vlen të potencojt me këtë rast është reziku që mund të sielin këtu e insekte në transmitimi e disa sëmundjeve infektive. Nëse janë bartës të asaj së të fituar gjatë kafshimit të një personit të infektuar me të njëjtën. Andaj në no, omovski porosi që në momentin që personi konstaton prani të rriqit në lëkur, nuk duhet të përpichet që të, të alargoj vetë, po ashtu nuk duhet që ta kap paniku sepse janë të nevojshme minimum 10 orë nga momenti i kafshimit deri tek paraqitja e sëmundjes infektive, nëse vektori ka qenë bartës i së njëjtës. Ajo që pacienti duhet të bëjë me këtë rast është të që të paraqitet në urgjencë ku shumë shpejt do të largohet insekti, me qëllim që të mos mbetet asnjë pjesë e tij në vendin ku është të futur. Më pas në repartin infektiv veprojnë me serum për katës, me qëllim që të shmangen të gjitha mundësit për infekcionet të mundshme. Nga Instituti Epidemiologjik Qendra për Shëndet Publik në Gostivar thon se gjatë muajve të verës, numri i qytetarëve të kafshuar nga insektet arrin deri më 100. Por fatmirësisht, nuk ka pasur persona të sëmurë si pasojë e këtyre kafshimeve. Kjo se pjesa më e madhe e rriçurave nuk janë infektues dhe mund të shkaktojnë vetëm simptoma të lehta të natyrës lokale në vendin e kafshimit. Në regjionin e Gostivarit deri më tani Kemi të regjistruar vetëm dy raste të sëmundjes si pasojë e kafshimit nga rriçurat, por kjo ka ndodhur në vitin 2012. Në kuadër të masave preventive kundër kafshimit, mjekët kanë më tepër sugjerime të cilat kanë të bëjnë me kujdesin. Qytetarët të cilët vendosin të kalojnë kohë në natyrë, duhet të sigurojnë veshje dhe mbathje të sigurta, të ikin kullosave të larta, të mos qëndrojnë të ulur për të tokë, të mos i lënë rrobat e tyre poshtë sepse në këtë formë rriqurat mund të vinë në kontakt me trupin e njerëzit. Duhet të vishën në atë formë që të mos i kenë të ekspozuara pjesët e trupit, por edhe të shfrydzojnë preparatit të tjera mbrojtse, me të cilat bëhet së përkatje e lëkurës dhe veshmbathjes, me qëlim që të evituan të gjitha mundësit e depërtimit të rriqërave në trupin tonë, porositin mjekët.